Mirë mbrëma, ju uroj të gjithëve. Pra sonë të është halo është 30 vjetori 2020-es. Ju përshëndes edhe njerë gjithëve, të gjithë juve që na të një përkrah këtë ditë, këtë vitë do shta me thonë, edhe po vazhdojnë të na përkrah një halo. Ju uroj një vit shumë më të mirë se këtë vit që po kalonë. I shola kur më vitë si 2020 që nuk presëm, se në me u konë vitë që ka lipë dëvër zërë ma s'ka e këse, i shola 2021 ta është me mirë, e pa virusa, pa Covid, anë në më e që në zërë që në isë të nisha, edhe kemë shëndetin e punojmë, gjallënojmë, edhe vazhdojmë jetën normale, që shë këna posë. Pa e zbulu që të farë Covidin e amumit. Pra, me qenë se së përdu mu zbulu une, se une ledzaj këgja shumë kështu, këmë ledzu në internet që kur gjësësht 2020 edhe që kjo virus, i koronavirusi që përdej keme dalë një tjetër 2021, po së përdu mu ju kalzu, se ta një thënë që baskia po fletë, po kalzon maherët, ja ja qëllëj, ja si ja qëllëj, se që është një vane që këtë 2020 që lëve që dhe me metë që ka me konë 2021 që është një vane, po së përdu me kalzu, se tani po thani po kalzu Baskia, se thamë që është një vane, po a 5 për mujë më dullu po kalzu, se po thëjmë 2021 të ka me dollë një farë virusi, po dhe kemi në rrugë borko. Para me nuhë, tani mas një kuhë, kanë me nashtime bojt pampirësa, këna mi harru në Moskat me pampirës, ata që këna me posë problem. Ta shumë e po fantazoj, e logaritë që asët, para më nukër të nolin policia, a ki pampirësin, pu, në të këqiri. Po qyshë, vjen me pëndrej, kuna gërbaqa që ashtaj të prej kështë, je pas kakolik, te a ki pampirës ju, 200 euro të ki, ku para më nukër, ej. Këna me harru në 2020, që më të kemë në gjithë 2021. E shola nuk ka përlibet që po thamore se shumë herë kërë fërë një diska qështu pa lidhje, cilët, pështilët, delë qashtu. E shola kësë jo, si jo më këja që laj, edhe një herë, ja vëraj vitin e rritë 2021 për një meç tash, se pa këtë e prova me hajgore, dhe di që ju gjithë prindë që vërën, ja u bajnë a i humar në a i diska, ju vëraj vitë të mbarë, këtë 2021 që të tyjmë në stërmrama, në Shvizë e rastin mja uru veti ditë lindje në këmë në Istra, së po kalëzaj se vjeti bëj, se vjeti ku më kalëzaj që i këmë bo 44, ta shmu ishim mja cilu, i oraj veti ditë lindjen, edhe i përshëndes të gjithë ata bashkëkandidatorë që kanë posë mundësi me ardhë, i përshëndes edhe ata që s'kanë posë mundësi me ardhë, që i kanë ndalu puna ose që ka po dihune, të gjithë pra dhe njerë i përshëndes, edhe këta që i në këtu, i përshëndes me një fjallë të gjithë ata që i mdojnë edhe i du. Edhe një me se po arroj me cikë, kaloj këmë që të kauqa të vjetë, cikë në blisë, po këmë mundësi që dhe 6 mujë me në rusë e t'i kush po jetë në rojë që të kauqa, se nga u kemë po bajat, t'i be vjetë i kumplit të rije, në ne, edhe me posë mundësi që i kësha në rusë, ma të mirë së për lypi. Në më thonë, prap, edhe në 2021 të pohina me që të kauqa që i kemë, tani të këshiru ka funi vitit që ka pohet, edhe njerë, ju përshëndes zilve, ju përshëndes me mandarina tradicionale që i simbolizuj vitin e ri, që peqirojnë një për veti. Edhe, është interesant, pikë dvejrës me po dikën, ka qironë mandarina, dhe vesh ere mja një thonë kuku viti i ri. Dhe që isha kini edhe ju qatë një nëla ile. Edhe ju përshëndes edhe me këtë pijen e preferumre të këtyne, se sot market nuk e disha ku pi androjnë vlovenat, pi a bëjnë i qikës një punëtërës, kanë morë punëtërë e treja, Ashe qik, ku janë Red Bullat, kur fëmë qyrë, tha, ogja, jashtë jetana, ashtë shëllë më regojnë ku janë Red Bullat, që akvari dhe ku jetaj, e ka morë ata që vështë t'i oshtë t'i t'i Ju përshëndesë edhe njëra me Red Bull, me mandarin, edhe me dohora që tu, e isholla i kena të natë mirat e Zotit, gëzuar 2021 ta nga Baskia me ekipën e vetë për momentin një fikal vetëm. Natën e mirë.